Nej, på flasimsdodet, po reagojmë në format e ndryshme, po ndryshojnë ligje, mi po fakti që gratë po vazhdojnë me uvra çdo ditë nuk po ndronë. Pse mendon ti që ndodh kjo lloj situate? Okej, shiko, Edona, a është e mundur që ta bëjmë një analizë vetëm të rastit nga ana gazetareske, se na humbi kjo dhe u përfshim direkt në debat pa kuptuar dhe ne 2-3 detaje më shumë, me aq sa informacion kemi. Pra, sot kemi, sot që ne flasim, ne kemi një viktim që është 21 vjeç. Ajo ka qenë me vllajën e saj 15 vjeç. Atë ditë, pra, këtë viktima bashkë me autorin, autori është 36 vjeç, apo jo, ka qenë bashkëshorti i saj. Ku, sa vite kanë ata që janë të martuar, ku kanë jetuar, brenda në Ferizaj, kanë jetuar në një rrethin tjetër më larg, kanë jetuar, dhe më thënë, për të kuptuar dhe ne pak më shumë nga bota e viktimës dhe autorit. Pa tjetër, nuk është janë zbash shumë raste, pasi sa i përket gjithë kësaj, aje që djetë është personin e fjallë ka qeni martuar edhe me herët, dhe ka tre fëmijë nga martesa e parë, dhe një fëmijë nga martesa e dytë. Si që duke citata ka qenë shumë e tensionume, si që ka deklaru edhe ai vetë në gjykatë, ma di deklaran që pas akti që ka krye, ka tentu edhe me e po vetë vrasim, mi po nuk ka pas pluma të mjaftueshëm, që do të thotë që ajo që ka di dhe me tani është vrasës si në këtë rast nuk e ka dërzu fëmin, edhe këtu ka fillu gjithë konflikti pikërish në institucion ku ata kanë shku, edhe normalisht është një akt shumë i keq mbi gjitha një vajzë 21 vjeçare me humbjetë, normalisht është absolutisht është të rast. Shumë ndihmë dhe të meshme, por nuk është rasti i vetëm. Për ndryshe krejtë ka dihet, deri me tani është jo është paracaktu ma pa para burgimit. Mirë po, nune nuk isha dasht as nga ana profesionale, po as nga jo, as një aspekt tjetër që mu harru rastet e tila, pasi që janë të harru shumë, po flasim jo vetëm për këtë rast, po për rastet tjera janë që komentohen 3 ditë dhe harruhen, gjithë që shumë e keqe. Jetonin këtu, jetonin pra në... Jetonin, po, pa tjetër, jetonin në Ferizajat, pa dje diri me tani, mirë po nuk o shumë detaje, ma dje mësë harrojmë që është bërë apel që me pasë shumë kujdes rrëth informacioneve që mediat në Kosovë për momentin japin sa i për këtë rastit, për asyre që është një rast ndisha edhe nuk duhet me u leju me dhanë disinformata, kështu që nuk ka diçka të konfirmu me të sakta, edhe diri atëherë është shumë ma mi që mos me foli që një që mos me dhanë të një informacion. Jo, sigurisht, ne flasim për ato informacionet që është edhe mundur dhe me thënë që të kuptohen. Fëmija është në një moshtë vogël, pra është një fëmijë që çifti e kanë patur vonë për para divorcit, apo kanë patur kohë që kanë qenë me njëri tjetëre? Kanë në një informacion? Edona, kanë në një informacion për kohën se sa kohë kanë qenë ata të martuar? Jo, nuk ka, une për momentin nuk kam do një informacion sa i përket kësaj, kish ka djetë është aje që aje ka deklaru edhe në gjukat që aje ka tre fëmijë nga një martese parë që ka pasur, do të 36 vjeçari, dhe kjo ka qenë martesa e ti e dytë dhe që e ka një fëmijë nga martesa e dytë. Po, dhe atë ditë thuet që aje ka kërkuar fëmijën dhe nuk ka shkuar fëmija? Jo, thuet që aji nuk e ka pas fëmijën, aji nuk e ka dërzu të e ama. A, pra e ka patur aji fëmijën dhe se ka dërzuar, qartë. Po, ato ka fillu gjithë konflikti, ma dje konflikti ka fillu edhe para fëmijës, edhe ka fillu konflikti para të vllaut, e cili është mundu edhe me qëtësu situatë.